A është kjo bileta Po, po, do të bën atë në sallë. Sot do të bëj pyetje me me Qëndro kjo apo jo Miri? Po me të krep shtëpi, jo valla, kur del sallë. Ata të vunë para përgjegjësisë, o njeri. Si vunë? Po po ta vetëm sallën që aty mund të ofendon të qymë sallë kur dalësh ti. Ore, do dal unë nesër, të shtunën. Po? Kam biletën me vete. Po? S'ke ma biletën. Po jo njeri se ata duan të shofin sa ti, ti zotëri, para se të dalësh nga kjo shtëpi. A je i drejtë dhe jo gënjeshtar? Po çfarë drejtë se më ndru bileta, ma je çudi, po se kam gjithë. Le të ndrohet më shkon. Po jo, më dha, unë du me A e din aktualisht po ti pranoje mor zotëri se më çmene, kur thoshte. Kush e ka fut aty pra? Po prit pra, pranoje, po vlla e kam hap, po. Se e hapa instinkti gjitha këto, po kush ma boni këte, nuk më tha, po ja thosha se s'ba. Mrapa ma. Po e the mrapa, po doli që ti nuk e kam hap, po burrë. Po nuk më la tha, ba vlla, nuk më la krimi. Kush krimi vlla? Ajo ndru më ti ti çuditshëm, nuk është se po më gjitha. Tash me këtë gjë, lene këtë se ka ikë. Okej, u mbylla. Po më qe prem hap. Po e hap, ti mos e vazhdo. Okej. Mirë thuj. Po po e vazhdove, do ta vazhdoj, po si ta lëm. Po shife çka ka tani. Aktualisht Me Prime-in që pamë në te biletat, janë mbledh biletat nga produksioni. Jo gjithë, bileta, jo, jo, kanë, kanë. Jo, po ai thonë me i lanë këtu si Jo, vetëm mu. Ore, vetëm mu. Po shoku vetëm mu. Po thonë me i sillni, ne apo ja këtu prapë. Jo, më, a i keni gjithë ju? Po i keni, keni të hapme jo? Jo, mbledhini këtu, thonë. Po pra, mbledhini na i sillni që na tregoni si i keni. Se i mungon njëri, ta kupton se mund t'ia kishte marrë ky. Jo, jo, vetëm mu, më tha ti lej aty. Po pra, po dhe përgjigja. Po dhe përgjigja që a ishte e këtij return apo jo, nuk din kush gjë. Si return? Po aty pra ishte ajo. Pra vetëm një ka ngel tash. Po pra një dhe ajo ishte ajo që unë e majta. Se kisha kisha përshtypje, ma ka ndru në një nga këto sepse Greta. Mali dhe Greta, sa ajo që ka Selin. Selin s'do iki nesër. Po edhe i tjetër. Edhe i tjetër, kush e ka edhe i tjetër? Mund ta ketë Brikena. Mund ta ketë Senaldo. Brikena. Pastaj ajo ishte me short, o vlla, pse ta japin këto? As Brikena s'e bjen. O vlla, a është me short, o vlla? S'ka nevojë. Miri, ka nevojë për to. O Miri, të lutem Miri. Miri. A është me short, a, a është me short, a? Që i kishte gjitha në tufë. Vetëm kujdes, prit. Mos harro një gjë. Ato videot te Era Bani dalin në moment. Ja. Hiqen. Miri. Mos harro njeri këtu asgjë, o shok. Sa ta bëj dhe veprim tjetër. Miri, ta bëj një pyetje se zënë. A është me short ajo apo këtë do japësh tek te e kanë thënë këto? Me short ose a është kështu? A short? A jemi ti vetë vëlla, ke të rreq çka ke Po pra. Është me fat më mund të me fat, po më thuaj këtij. Çfarë ti them atë? Po kështu fratello bajnë këto zihen mjes, shi ç'a bajnë tani. Po më po, po ti. Ta thash unë. Tash a di sa të rrën publiku vë të të pajsh. Ua, shifë shndriti mrapa atë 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 mrapa asaj. Ku do vetëm mrapa është edhe. Po ç'të bëj? Po s'ka lënë tjetër, po s'ka lënë tjetër. Të urren publiku ishte. Çohu çik, tash i bëj çik një goditje para dasmës. Shpejt, shpejt. Hajde ti, kush e ka radhën? Tani, unë s'e kuptoj këtë. Kush është i dobët? Mateo para Malit, Estenaldos apo ju dy para Mateos? Këtë s'e ka. He? He, Dogji, e pirat? O pirat, Dogji? Po, Kush është i dobët tani që flet sikur s'ka ndodh asgjë? Mateo para ju dyve apo ju dy para Mateos? Ka ndodhë gjëra, si s'ka ndodhë? Edhe kur kam ikë që kam ndodhur gjëra. Kush është i dobët pra kush? Këndvështrimin tem jeni ju dy para Mateos. Kështu që mbyllni gojën e rrini urtë. A pa pa pa. Kaq. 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 Mos të vin keq. Po dhe mirin da. S'keni një qëndrim, pra ne jeni besprema. Po dhe mirin. Jeni pa pam. Jeni bespremat pa pam. Jep ja një puthje mirë, taj. Po, po. Jeni bespremat pa pam. Njifeni për grup bespremash. La bubu ju Jep ja një një puthje. pas nesër edhe shnet.